Presidenti Republikës i Lirmeta për herë të parë ka folu për debatin e hapër në lidhje me korrigjimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Kreu i shtetit thotë se si në këtë çështje duhet të shmangen devijimet e padobishme. Dialogu Serbi-Kosovë është ndërtuar jo për të ndryshuar realitetin, por për të udhëhequr procesin e pranimit të tij në emër të paqes e stabilitetit a i është para kusht për integrimin e Europian të të dy vendeve. Në gjdo diskutim dhe debat që ndihmon në kuptimin dhe pranimin e këti realiteti është të mirë pritur, në gjdo devim nga kërë realitet, përveç se provokon emocione dhe retorika populiste nuk si lë dobi. Gjatë intervjisës për Albania Daily News, me thekson se marveshja mes Kosovës dhe Serbis du të avancoj më te i frymën e bashketesës, E kaluara historike e Balkanit është fatkejsisht e lidhur me ndryshime kufish, spastrim etnik dhe shpërngullje të dhunshme të popullsive të cilat janë shëqyruar me problemet të më mëdha, armisi, luftra e uretje. Marveshja që mendohet të arije sot me spalve është rëndësishme të, të qiliroj energji pozitive, të ndihmoj frymën e bashketesës dhe harmonisë dhe të shëroj ndjenjën e uretjes të mbjell nga e kaluara dhe historia. Gjdo tentativ për të imponuar modele të ndryshimit kufive, jo vetëm do të cenon të stabilitetin e rajonit, por do të vinde në rezike dhe frymën dhe parimet e bëhes për të cilat ajo është investuar nga themelimi saj dhe risot. Kreu i shtetit të ekson se normalizimi i mardhenjeve me Kosovën se jelë rezultat në rrugën e integrimit të Serbis në bashkimin Europian. Unë besoj se përmes një marveshe me Kosovën, Serbia fiton të ardhme në saj e Europiane, pas i dihet se mardhënjët e fshinësi së mirë janë kushti do dhe i pashmangëshëm për gjdo vend të rajonit për fshire dhe Serbin. Në lidhi me referendumin që pritë të mbajet në Macedoni, presidenti Meta në ziti të marim pjesët e shprejhi me votë këndrimin e tyre. Një u bëjthire të gjithë shqiptarëve të Macedonis që të marim pjesë e referendumin e datës 30 shtator dhe të votojmë pro marveshjes për të qelu një kapitull të ri, jo vetëm në dobitë i integrimit të Macedonis, por edhe në të mirë të të së tyre në këtë vend.